Paraditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka denoncuar nga zona Ishkoneto situatën aktuale dhe problematikat me të cilat përballen banorët. Është një zonë harruar nga shteti ku ky i fundit duket vetëm për t'i gjobitur, deklaroi kryedemokrati Durrësak. Pra sikurse e shikoni, jemi në këtë zonë të Ishkonetës Durrësit, e cila si shumë zona të tjera të qytetit, në spital, në Porto Romane, në Shkozet, ka probleme të shumta. Unë isha para disa ditësh për problemin e përmbytjeve. Është një zonë që shteti e ka harruar dhe shteti duket vetëm për t'i gjobitur. Para disa ditësh i kanë ardhur faturat, i kërkojnë taks gjelbrimi, prandaj them është gjop. I kërkojnë taks pastrimi, i kërkojnë taks ndriçimi, kur këtu nuk ka rrugë, nuk ka as gjelbrim, nuk ka as shërbim pastrimi dhe nuk ka as shërbim ndriçimi. Banorët janë të irrituar, banorët janë të egërsuar, sepse shikojnë, më bëri shumë përshtypje. Në bisedën që kisha para se të filloja konferencën e shtypit, ishin dakord që taksa duhen paguar, por nuk janë dakord me faktin që kur shteti kërkon të marrë shërbimin, faturën e shërbimit të energjisë elektrike dhe ujit pishëm, vendos korbaçin dhe i fut në aktmarrveshje, dhe kur vjen puna për të shërbyer, nuk jep as shërbimet bazike. Dëgjoj lart e poshtë Ramën, e zyrtar të tjerë socialistë që flasin për një mandat të tretë, kanë 7 vite që në këtë qytet e kanë dhe qeverisjen qendrore dhe qeverisjen lokale, braktisje në përkëmbje dhe ignorimi i qytetarëve, e vetmja gjë që konstatohet dhe prandaj e theksoj gjithmonë që 25 prilli nuk ka për të qenë votim, 25 prilli ka për të qenë referendum kundër braktisjes, në përkëmbjes dhe ignorimit që i kanë bërë këtij qyteti. Të gjithë kemi parë në këto 7 vite që qyteti është harruar, qyteti është varfëruar në kurriz të pasurimit të një grupi të ngushtë njerëzish. Banorët që ishin të pranishëm u shprehën se taksat që kërkohen nga Bashkia e Durrësit nuk përkthehen në shërbime për ta. Ujërat e zeza, ndotja mjedisore, mungesa e ndriçimit janë vetëm disa nga problemet me të cilat përballen banorët e lagjes nr. 14 në zonën e Ishkonetës. Mua më ka ardhur nga Bashkia e Durrësit, më kanë ardhur 5 lloje taksash. Që nuk ofron asnjë lloj shërbimi. Unë nuk jam kundra që mos të paguaj ato taksa. Unë i paguaj plotësisht, por ama të më ofrohet shërbim me minimal të paktën. Tu na ka mbytur ujërat e zeza. Tu është katastrofë gjëja. Mesi e tëm kam. Zero, asnjë lloj shërbimi. Tu është vdekje. Tu po të vishin darkë, të shohësh tu, unë kam dalë në Durrës, nuk ngjeni më skuaj. Tu është katastrofë shok. Katastrofë. Dhe të më fatorej mu me 5 lloj taksa shifë, ku e ke kam, shifë. 5 lloj taksa kam tu. Problemi konstaton këtu në këtë moment, domethënë këtë muajin dhe muajin e parë kanë ardhur një shtesë taksash, po këtu nuk ka ardhur në këtë moment shtesa e taksave. Këtu ka filluar ka 7 vjet taksat. Unë personalisht kontrolloni edhe në kompjuter ku doni paguaj taksë gjelbrimi 7 vjet. Taksë pastrimi 7 vjet. Taksë ndriçimi 7 vjet. Qofsi ka ardhur këtij zotërisë tani këtë muaj, ky tani është revoltuar. Unë kam kërkuar 7 vjet këtu. Dhe asnjë të drejtë nuk është dhënë. Ne na dhem shumë që pse ne po paguajmë taksë pastrimi kur nuk kemi pastrim, pse ne paguajmë taksë gjelbrimi kur nuk kemi gjelbrim, pse ne paguajmë taksë shtëpie që nuk ka shërbim. Sepse edhe taksën e shtëpisë paguajmë si një taksë ndryshimi çdo gjë ne paguajmë këtu. Të revoltuar banorët kërkojnë zgjidhje për situatën e krijuar, pasi gjendja vijon të jetë e pandryshueshme, megjithëse protestat dhe kërkesat kanë qenë të vazhdueshme.